Faleminderit Ministrisë Mbrojtjes për pikat e shiut që plotësojnë skenografinë e këtij eventi për mbrojtjen civile. Visha gjakete e nxehur do ftohesh. Mezi të kemi ore. Parimin secili për vete dhe pastaj Zoti për të gjithë. Ai po sjell titurin shkencore tek ne kot se ka mbaruar atë shkollë. Nuk mund dot që në përditshmëri t'i hapim gropën vetes. Edhe punët i bëjmë shkeleshka. Dhe pastaj kur vjen furtuna, t'i kërkojmë shtetit na nxjerrë nga gropa. Por ama këtë vit kemi të drejtë të gëzohemi dhe të krenohemi. Ju falenderoj të gjithëve për praninë tuaj këtu. Bëm tërë këto punë të mbara. Edhe një herë tjetër, shumë respekt. Për çfarë partia dhe nuk u bë? Për partinë. Të na rroj partia. Shumë faleminderit. Ne i kemi hyrë kësaj rruge për të bërë vërtet ndryshimin. Pas ka marrë për sipër, jetën drejqish botën, ha? Dhe ndryshimin jo kot me fjalë, po ndryshimin me qëndrime të qarta politike, me moral politik. Pa moral se... Juve ju është vjedhur vota, keni pretendime ju vetë personalisht për vjedhje votën në Tiranë? Po bë kaq kohë që s'kemi patur vjedhjen të tjerë. Çezo. Një gjë është e sigurt, që jo në vetëm Tiranë, por gjithë Shqipëria është bërë kërdia. Kontrollomni. Janë kujdesur që kandidatët për kryetar në gjithë qytetet mos ta kalojnë këtë përqindje 9% ose në Tiranë konkret këtë 10.000 votëshin psikologjik. Bën shumë mirë kina sinjalizon, por mos rrumbe, më ngadalë. Ju kanë vjedhur juve vota në Tiranë? Unë mendoj që dora në kuti, siç është futur gjithandej dhe në Tiranë është futur. Dhe unë e qartova. I thash të mos merresh më me gjëra të tilla të paverifikuara. Të nderuar spektator, mbasi grupi Lemeria dha me sukses faqen e parë, del përpara jush me disku numër 2 të artë. Siç po e shikoni sot, një farsë dhe një gjyq politik. O, të keqen o lala. Por sot kryeministri foli me ëndrrën e tij për një diktatori dhe i bën gjyqin politik presidentit të Republikës. O, të u bërë, shari. Do të kuptojmë një gjë. Të gjithë shqiptarët do të kuptojnë një gjë thelbësore. Nuk ka gjë më të poshtër dhe më të keqe se mosmënjoja. E shikoni ka kuptuar. Këta nuk e kuptojnë gabimin, këta humbjen e quajnë fitore, këta dështimin e quajnë triumf. Është turp kush po na drejton, është turp kush udhëheq të popull. Ju kërkoj falje, po këtë e kam bërë për interesa të larta të dheut dhe për interesa të ngushta ekonomike. Presidenti u kthye në simbolin kombëtar të palishmërisë. Po ti çfarë ke? Pse shqetësohesh? Ty nuk të kërkon njëri llogari. Ilir Meta nuk ka shkelur rënd vetëm Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Ai djalë ka mbushur kupën. Ilir Meta nga zyra e presidentit planifikoi kthimin pas të orës së Shqipërisë. Për mendimin tim, ky nxënës nuk duhet të qëndrojë më në shkollë. Qameti u bëft, Shqipëria kur mos u bëft. Unë jam dakord me propozimin e shoqes. Ta ngrem këtë komision sa më parë, jo për të shpëtuar Ilir Metën nga vuajtjet e kafazit të presidencës. Besoj tashti se i arritëm qëllimit me këtë mbledhje, ta mbyllim dhe secili prej nesh duhet të nxjerrë detyrat që i takojnë. Po themi kështu, qetësi vjeshte, se bien dhe gjethet e vjeshës në atë kohë. Parënderë, sa gjera në këtë jetë janë bërë së prapi fare. Duke kaluar kjo nxehtësia e madhe e korrikut tani, unë mendoj që... Mos më nxe, sonde edhe kalakishët të hipim t'i zuhet në nxesh, apo jo? Do të... Unë biles tem edhe këtë, që Meta është i zgjuar, kështu është inteligjent, që ka kap 3 poste në Shqipni. Kështu si ti la fose vetëm Dembele, ta? E atër parë. Edhe mund ta mendoj që thot, po sigur ti herë çfarë ndodh, të merret pak me LSI-n se është çakorduar komplet opozita, LSI-ja, të gjitha smerret veç çabotet atje. Ja, mare, kështu thua ti, e? Apo jo, zoti Meta, para shef, besoj? Po qesh, e? Ama mos jemu në shtëpi, ju harroni të qeshni fare. Dhe në këto kushte, unë them që mund t'jepte një ndim pranë LSI-s. Iko shejtan, iko gjyfyri që, iko niso se të bavanë. Nderuar kryetari Kuvendit, Shok dhe shoqe. nderuar deputet Kuvendit Shqipërisë, Zhvilluan gjatë këtyre ditëve gjykimin e armiqve të Partisë të Popullit dhe Pushtetit Popullor
të presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta. Me shtetësi e Kombësisë Shqiptare, me orgji shoqërore fshatari pasur, kulak, Presidenti ka kryer një shkelje të rëndë kushtetuese. dhe se kanë zhvilluar agitacione e propaganda armiqësore kundër pushtetit popullor. Që përmban një gjuhë jo etike, jo zyrtare, ironike. I ka pëlqyer moda dhe mënyra borgjeze e jetesës. Ka shkelur kushtetutën e ka marrë njëkohësisht tagrat sovranit dhe të kuvendit. Krimet parashikuara nga nenet 64, 70, 112.2 rregullorës kuvendit, paragrafi par i neni 73 në lidhje me neni 76 të kodit penal. u mlodh respektivisht në datat 7 janar 1978. Shumë faleminderit, nderuar kolegë. Dhe ju ftoj ta votoni këtë raport, po edhe ashtu edhe ngritjen e komisionit hetimor. Kundër këtij vendimi, mundet të bëhet ankim dhe protestë brenda 5 ditëve në kolegjin ushtarak të gjykatës së lartë. Shumë faleminderit. Kur mos e ndalo kundërshtarin që po gabon, thot Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte, sa herë që grindeshin dy vetë, thosh cherchez la femme. Ne nuk jemi mbledhur këtu të ndalojmë një kundërshtarin tonë. Mos more. Ne jemi të detyruar ta ndaloj Ilir Metën të gaboj më tej. Po si. Ilir Meta nuk është më thjesht kundërshtari i njohur i qeverisë. Viziton mua të parë. Po ju nuk keni nevojë për të vizituar? Një ashtu sa ti dalë turpi atit. Gjabejëm. Ai sot është armiku i hapur i vetë kushtetutës së Shqipërisë. Nuk ka vetëm një lëndë nervore, edhe do të japin disa bana qetësuese me luminat. Ai sot është armiku i deklaruar i vetë Parlamentit të Shqipërisë. Se arrova, të lutem, ti japish pak ato ilaçet e gjumit, mundo. Po ç'jeti ja japun. Natën e mirë. Natën e mirë.